Natyrisht që nuk mund të ndihem mirë për arsye sepse të gjitha këto ngjarje që ju evidentuat dhe vetë përfshirja kaq intensive Komisionit të Venecias tregojnë problemet e mëdha të demokracisë në vendin tonë, të mos funksionimit të shtetit së drejtës, të mungesës disa prej institucioneve më të rëndësishme që garantojnë shtetin e së drejtës, sikurse është gjykata kushtetuese dhe jo vetëm. Të gjitha këto tregojnë një revansh ekstrem të qeverisë për të kapur të gjitha institucionet, përfshirë dhe gjykatën kushtetuese, pa natyrisht flasin edhe për një ballafaqim dhe ajo që mua më ka gëzuar gjatë këtij viti është një ndërgjegjësim gjithnjë më i lartë i qytetarëve për të qenë më aktiv në mbrojtjen e kushtetutës, në mbrojtjen e të drejtave të tyre dhe njëkohësisht edhe vendosmëria e qytetarëve për të rifituar ato të drejta të cilat ata sot i gëzojnë vetëm në kushtetutë, vetëm në letër, por jo në jetën e përditshme për shkak të këtij fenomeni të kapjes së shtetit në tërsi. Prandaj jam me shpresë madhe se 2021 do të sjellë një progres pozitiv për vendin edhe afatgjatë.